Përshëndetje të nderuar miqtë e mi, ja ku po ritakohemi sërish me mua Tirona Lilin, pikërisht këtu në kanalin Monitor TV, për të ndarë me ju një mesazh shumë të bukur. U komentua shumë, unë në fakt bëra një analist të rastit përse Brikena nuk ishte pjesë e ditëlindjes së motrës së Mateos. Fillimisht një herë e thash që çifti nuk ka bërë asnjë gjë zyrtare, domethënë janë thjesht në një lidhje dashurie dhe është më se normale që nuk do të jetë, por arsyeja me patjetër që ishte edhe më e fortë. Pas 3 muaj izolim, pothuajse, dhe pas 1 muaj izolimi nga sytë e publikut, Brikena ka vendosur që në këtë ditë të udhëtojë drejt Italisë, drejt vendit ku ajo ka prindërit, ku ajo ka familjen, ku ajo ka gjën më kryesore. Në fakt, e lumtur jashtëzakonisht shumë, Brikena ka ndarë në grupin e saj në Instagram një mesazh ku po e bën publike që po udhëton drejt një rruge shumë të bukur, që po udhëton drejt një momenti fantastik, që po udhëton drejt një kasti shumë interesant. Brikena tregoi që do të takoj familjen e saj. Me patjetër që do të ndanë një fotografi me nënën, me babain, me familjen që unë jam i bindur që ne do t'i sjellim menjëherë pranë jush për t'ju informuar që Brikena është shumë mirë, e lumtur dhe e kënaqur pranë familjes së saj. Por këtë gjë nuk e ka lënë edhe pa manifestuar dhe Mateo. Mateo ka nxjerrë një fotografi në Instagramin e tij, veshur me një kostum elegant, ai në fakt ka bërë një lloj reklame, por shkon edhe për faktin që Mateo e manifeston këtë udhëtimin e Brikenës drejt Italisë për të takuar familjen, i veshur bukur, dhe ndoshta sot në atë fotografinë e bukur fantastike që Brikena do të jetë me familjen, do të argëtohet, do qetësohet, do përqafoj nënën, babin, motrën, do ju dhuroj dashuri, do e merr atë që i ka munguar. Mendoj që edhe kjo fotografia do ta plotëson bukur puzzle-in e familjes së tyre. Unë uroj që gjërat ju shkojnë gjithmonë kështu, uroj që me zemër të bardhë të marrin më të mirat e suksesit të tyre, sepse një sukses i këtill është sukses i fituar me djerë, si them unë, është një sukses që duhet vlerësuar dhe duhet duartrokitur, dhe unë gjithmonë e vlerësoj dhe duartrokas njerëzit të cilët vërtet japin maksimumin nga vetja, vërtet bëjnë gjëra të bukura, vërtet sjellin gjëra të bukura, dhe sinqerisht e dua këtë gjë, e shoh dhe me shumë dashuri tek i gjithë publiku shqiptar, dhe kjo në fakt është dhurata më e bukur që ne mund t'i japim vetes, dashuria me familjen. Brikena ka nisur në orët e para të mëngjesit, me patjetër që ajo ka mbërritur, është në Itali tashmë, ka takuar familjarët e saj dhe besoj që sonte, pas një darke të bukur, do të ndanë momente dhe çaste fantastike. Do të thënë, arsyet që Brikena nuk kanë qenë në ditëlindje lidhen qartazi. Është e dukshme më tani që do të thënë ajo do ta shijojë dashurinë në privatësi dhe familjen, dhe më pas për të vendosur për të vazhduar këtë lidhje edhe më zyrtarisht, por që çifti është në lidhje dhe po kënaqet e po shijon momente, kjo asgjë diskutohet.